Kryetari i PD-shës Mendu Thaçi, që është edhe bartës i listës së kandidatëve për deputet në njësinë e 6-së zgjedhore, theksoi para banorëve të Sllatinës se qeveria e deri tanishme nuk ka ndërmarr asnjë veprim për të përmirësuar gjendjen e banorëve. Pasojat e kësaj politike negative dita ditës i shohim, dikush më herët, dikush më vonë. Sinjali më i fortë, më tregues i mirë se këtu gjendja është alarmante edhe në aspektin ekonomik është ikja e familjeve shqiptare për Zeland 3, për në Kanat, për në Island e kështu me radhë. I dyti në listën për deputet në këtë njësi, Bardhyl Dauti premtoi se PDSH garanton amnisti fiskale dhe ndarje proporcionale të buxhetit të shtetit. Çdo qytetar shqiptar kur të shkoj të konsumoj diçka, të blej diçka në fund të vitit, me 31-12, do t'i merë gjitha të fakturat dhe të shkoj të drejtoria të hyreve të përgjithshme, edhe të bëj këthimin e parave nga të VSH-ja. Dhe kjo do të rritë buxhetin familjar të familjes shqiptare. PDSH në kuadër të aktiviteteve zgjedhore, sonte të zhvilloi tubim me banorët e Çajirit, ku kryetari i saj premtoi se do të realizohen të gjitha premtimet e bëra nga kjo parti.